Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kur nuk do të vuani nga mushkrit, merni një qep dhe shtoni vetëm një luk mjalt. Nëse jeni duke kërkuar për një recet naturale për të luftuar kolën, bronkitin dhe pneumonin, të jeni të stigur se keni gjetur një recet të mrekulueshme. Shërupi qepës është një ila i vjetër shtëpijak që trajton me sukses problemet të ndryshme të frëmëmarjes. Në përbërjën e staj, substancat të cilat janë të njëzira nga qepa, duken të koncentruara dhe kjo është ajo që e bëna të një anti-inflamator dhe anti-viral natural të fuqishëm që vepron në një mënyrë efektive kundër kollës, gëlbazës, ngjyrjes të zërit dhe problemeve të fytit dhe mundet të përdore gjithashtu për të ndihmuar në trajtimin e bronkitit dhe të pneumonisë. Është shumë e thjeshtë, ka vetëm dy përbërës, qepa dhe sheqeri kafë dhe në pak ditë trajtimi do të ndiheni më mirë. Receta Pris një qepën në feta, vendoste këto feta, në një të të madhe duke renditur, një fet qep, një shtres, sheqer kaf, një fet tjetër qep, një tjetër sheqer kaf dhe kështu me radhë duke përfunduar në një shtres sheqeri. Mbulojë një të për të mbajtu largë gjdo insek dhe lëreni të qëndroj gjithë natën, Ditën tjetër do të gjeni gotën me një lëngë gjërë mjalti dhe ky lëngë është shurupi. Doza është një lukë qaj shurup gjdo tre orë. U thulmolle dhe mjalt është receta që pastron të rështisht moshkrit nga sekrecionet. Inflamacioni dhe akumulimi i sekrecioneve në moshkri, si pasojit tëftorës ose gripit mund e që të shkaktoj vështirësi në frmëmarje dhe probleme me gjumin blokime që shkaktojt në kraror shoqërohet edhe me një kol të fort në përmjet së cilës më shkrit për pishen që të pastrohen. Gripi dhe gjithashtu eftohura nuk janë të vetmit që shkaktojnë blokim të krarorit apo sekrecioneve apo si që njëhet gëllbaza. Një gjë e til mundet gjithashtu që të ndodhë edhe si pasoj e bronshitit, azmës, fibrozës cistike dhe allergjive. Ju mund të vini në ndimë më shkrive të uaja duke konsumuar, lëngjët të ngrotat të kockave, supa, qajra bimore të tjerë. Ndërushime dhe pjet, më të rekomanduar nga ekspertët për këtë problem veqohet mjalti, i cili është shumë efikas për pastrimin e më shkrive. Si pas informacioneve një i rritur mundet të konsumoj, një lukë gjelle me mjaltë gjdo 3 dhe në 4 orë. Ushime të tjera të dobishme janë hudhra, limoni, erzat, shejka dhe gjenge Pastrimi i moshkrive nga sekrecionet, për që do t'ju duhen janë. Gjusë më luge qaj me gjenge pluhur, gjusë më luge qaj me spec djegës pluhur, qerek fil gjan një qaj me uthull mollet të pa filtruar, 3 luk gjelle me mjaltë, qërek fil gjani qaj me lëng të freskët limoni. Përgatitja, zdjeni së bashku u dhe lëngu në limonit, sa po të marë valjë, hiqen nga zjarri, shtoni mjaltin, gjengjefilin dhe specin djegës. Për zdjeni së bashku diri sa të përfitoni, një lëng me përmbajtje uniforme të cilin duhet a hitni në një shishe qelqi. Ne ju rekomandojmë të konsumoni një luk gjele dyherë në dit për 2 dhe në 3 dit me radh. Njërështit të cilët kanë probleme me fjetjen si pasoj e blokimit të mëshkrive. Nga sekrecionet e trasha, rekomandohet që të përdorin dy jastëk. Koka duhet në bajtë ngritur në mënyrë që të pengoj kolon dhe problemet me frëmëmarjen. Ju duhet të shkoni të këmjeku në rast dhe sekrecione dhe zjasin më shumë se 3 ditë për keqësohen ose kanë një njërje shile apo të verdhë. Molaga është bima e cila në mjekësim populore përdore nga lashtësia, kryesisht rrite deri në 80 cm në lartësi dhe ka fletë në form të rumbullakët, të zemrës apo të veshkave kol, bronkit, dhimbje të fytit, por edhe të stomakut, i shëron më laga. Nëse keni një lëkur të për të thatë për shkak të tëftotit, sërish më laga mundë që të lehtësoj shenjat sepse prej saj përftohet një pije me një mi virtyte. Ata të cilët preferojnë që të pinë qajra bimor, Me sigurit do të kenë hasur shpesh më lagën si një nga përbërstit më të sukseshëm kundër shenjave të bronkitit dhe të tëftohurit në pjenë në zetë. Përfitimet kryesore nga mëllaga janë. Mëllaga ka veti anti-inflamatore që të stues të zbutës të ekspektorante në staj të substancave të tjera. Kjo lule është njërë kryesisht për trajtimin e sëmundjeve të rrugëve të frëmëmarjesë, kollën, sekrecionet, skuqet e bajameve dhe të liron hundët dhe hapë bronket. Në përgjithsi ajo është e dobishme për të gjitha membranat e mukozës edhe ato të sistemi të tretjes, goj, ezofag, stomak, zorë. Përveç fyti dhe zgabrës të gojës, qaj me më lagë është një ilaq i sukses kundër gastritit, ezofagu dhe vështirësit në procesin e tretjes. Receta antike që pastron mushkrit. Kjo recet ka vetëm për bërës natural dhe as një efekt ansor që zakonisht ndodhin kur përdori medikamentet të ndryshme. Madje kjo recet rekomandohet edhe për fëmi dhe për të rritur. Preferohet përdorimi i karotave të freskë të apasti ato kanë më shumë përfitime shëndetsore. Përmjërsojnë sistemin imunitar, përmjërsojnë shëndetin e zemrës, uli nivelin e kolesterolit, bëjnë detoksifikimin e trupit, përmjërsojnë shikimin. Receta, gjusë më kilogrami karota, 4 lukë gjele mjaltë organik dhe uj. Përgatitja, qëroni karota dhe zdjeni ato dheri së të zbuten, ruaj një uj në të cilin janë zdjera ato. vendoste një në mikser ujnë ku janë zdjera karotat, Karota dhe mjaltin dheri sa të kryoni një maso më gjene, më pas këtë përsjerje vendoseni në një kavanoz, qelqi dhe lëreni në frigorifer, Preferohet të konsumoni në sasin e 3 lugove të gjellës në ditë, për mirësimet e para duhet i shihni pas 2 ditëve. Këto janë ushqimet për pastrim rënjësor të mushkrive. Për kujdesja për më shkritë është një hap i shkëllqyër që mundëson, mbrojtin gas dhe mundjet e ndryshme. Këtu do të mëstoni për ushqime që pastrojnë dhe detoksifikojnë këto organ të rëndësishëm. Qaj e shil Ekspertët rekomandojnë pyrjen e një filgjani të ngrot me qaj e shil për para gjumit, Kjo do të ndihmoj të pastroni organizmin nga moshkri dhe toksinat, por edhe të ruaj shëndetin e sistemi tretës. Qaj e shil kombinohet shumë mirë me gjengjefilin, lëngu në limoni dhe mjaltin. Lëngu i limonit Si pas të dhënave, lëngu i limonit është i pasur me antioksidant dhe acid folik. Pini uj me lëngu limonit që mëngjes me stomakun bosh. Lëngu i boronicës të së kuqe ose ananasit Këtë fruta janë të pasur me antioksidan dhe lëngun e tyre mund të apini qdo ditë në mes vakteve ose gjatë drejkës. Nëse po përpiqeni të pastroni më shkrit, atë herë shmang një pjetë e gazuara dhe alkoholike, lëngu i karotës. Karota është e pasur me beta karoten dhe vitamina A, K, C dhe B. Lëngu i saj rrit nivelin e alkalinës në gjatë. Studimet kanë konfirmuar se disa karota në ditë Ullin rezikun e së mundjeve të mushkrive Gjengefil Gjengefil e është një aleat kundrë shumë së mundjeve të këqia A i lehtëson eliminimin e sekrecioneve bloku esen të mushkrive Ushime të pasura me antioksidant Spinaci, frutat e pyllit, brokoli, peshku dhe rushi Janë ushqime të pasura me antioksidant që forcojnë imunitetin kapacitetin e mëshkrive dhe të fërmëmarjes. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë, që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.